Mëngjesin e sotëm janë ndezur automjetet për të filluar punën për zbatimin e projektit të lungomares. Dhjetra qytetarë kanë ndjekur këtë proces me kureshtje. Faza e konkretizimit të këtij projekti që financohet nga qeveria shqiptare ka vlerën me 1.8 miliard lek dhe parashikon mbushjen me rër të plazhit të Vlorës. Për të nisur punimet në teren kanë qenë drejtori i teknikës Mauri Gneç, koordinatori i punimeve Francesco Ruzzi, si dhe Dritan Çela zbatuesi i projektit. Sipas Çelës, faza e parë e punimeve është mbushja me rër, e cila do të krijojë një ndër plazhet më të mira në Shqipëri. Praktikisht puna ka filluar. Faza e parë është mbushja me rër në gjatësi nga zona e Skelës në gjatësi deri në 2 km dhe për të krijuar një nga plazhet më të mira në Shqipëri. Ndërsa sipas drejtorit të teknikës Mauri Gneç, ky projekt është mjaft i rëndësishëm. Për noi questo progetto è importante. Për ne ky projekt është i rëndësishëm pasi mund të sillim eksperiencën tonë pas një pune disa vjeçare në Itali, sidomos në Venecia. Në Shqipëri ky është projekti i parë dhe shpresojmë që të jetë një fillim për bashkëpunimin në të ardhmen në këtë vend. Ndërsa Francesco Ruzzi, koordinatori punimeve, siguron se shoqëtoria e Vlorës do të jetë e denjë ashtu sikurse ka edhe emrin.